Mazhoranca ka votuar sot ligjin që ndalon shitjen e pijeve energjike për personat nën moshën 18 vjeç. Në ndryshimet ligjore, cilësohet se këto pije do të konsiderohen njësoj të dëmshme si alkooli për moshat e mitura. Referuar studimeve, 10% e fëmijëve vuajnë sot nga obeziteti si pasojë e konsumit të pijeve dhe ushqimeve me sheqer të shtuar. Fëmijët, veçanërisht ato me sëmundje kardiovaskulare, renale apo të mëlçisë, me epilepsi, diabet, mungesë humori apo çrregullime të sjelljes, me hipertiroidizëm ose ata që marrin medikamente të caktuara, mund të jenë në rrezik shumë më të lartë për ngjarje të padëshiruara pikërisht nga konsumimi i pijeve energjike. Nismëtari i këtij ligji, deputeti dhe kryeu Komisionit të Ekonomisë Erjon Braçe, krahas pasojave shëndetësore, theksoi dhe përfitimin ekonomik të familjeve dhe buxhetit të shtetit pas miratimit të ligjit. Praun tjetër, i bërë ekonomi edhe për buxhetin e shtetit. Fëmijë i të rritur në mënyrë të shëndetshme do të thonë më pak shpenzime për përballimin e gjitha pasojave të sëmundjeve që vinë pikërisht nga konsumimi i këtyre produkteve. Megjithatë, ende mbetet i paqartë se si do të zbatohet në praktikë ky ligj. Pas ditë më parë, Klan Plus solli pamjet se si fëmijët mund të blejnë lehtësisht në market duhan, edhe pse që për vitin 2006 ekziston ligji që ndalon shitjen e tyre tek të miturit.